Anticorupcion. Mirë, do të kemi lidhje drejt për drejt në këto momente me zotin Arian Curi dhe kolegun Bled Koka. Ju përshëndes të dyve, kënaqësi që jemi së bashku. Curi, në një farë mënyre e kishit parashikuar diçka të tillë. Keni një koment? Jo, në një farë mënyre kisha parashikuar saktësisht çfarë do ndodhte. Që do me thënë që nga qershori u kisha informacione nga rënda strukturave të SPAK-ut. Disa prej agjendeve të BKH-s kanë qenë studentët e mi. Dhe e parlajmërova që do të ndodhte arrestimi i kreut të Partisë së Lirisë Ilir Meta dhe shpallja apo më mirë masa e detyrim paraqitje për Monika Kryemadhin. Dhe prapë sipas informacioneve të mia, disa herë janë shtyrë këto aksione për shkak se janë parlajmëruar, sepse ju e dini që SPAK-u ka një ndjeshmëri ndaj sekretësisë së gjërave, gjë që nuk e arrin dot ta bëj, prandaj dhe ne gazetarët për shkak të interesit publik është më i madh se çdo sekret shtetëror. Gjithmonë anojmë nga ana interesit publik. Megjithatë, unë respektova një kërkesë të avokatit të Ilir Metës, zotit Gjokuta, i cili në Top Channel doli dhe përballë me mua dhe tha mos e thuaj më. Dhe unë i thash, unë po e ndihmoj zotin Meta me këtë rast, sepse duke e thënë gjën, aksioni shtyhej gjithsesi. Megjithatë, ju e dini që avokatët ndonjëherë interesohen që klientët e tyre të kenë më shumë të lashe me drejtësinë. Unë respektova kërkesën e tij dhe nuk e thash më. Dhe në këtë rast, edhe për aksionin e sotëm, sigurisht që kishim informacion, nuk e thash më, me interes edhe të zotit Meta, për shkak se avokati ti ma kërkoi. Dhe sot u bë ajo që unë kisha parlamentuar që nga sezoni i kaluar televiziv. Kështu që në një farë mënyre, po saktësisht atë që kisha parlamentuar. Po, Curi, do të mbetemi së bashku, po duaj që të marrë edhe një opinion nga